e dashura vetja ime. Të dua dhe të kërkoj falje dhe të falenderoj. Edhe pse nuk jam mirë, e pranoj këtë gjendje dhe të dhuroj dashuri. Kësaj gjendje i dhuroj dashuri, pasi unë solla këtu dhe bashk mund t'ja dalim. Do të jemi disiplinuar sa herë ta gjej vetën duke të fajsuar. Do të falenderoj që më mbajtët e fort, edhe pse të solla vetë këtu. Dua të fali gjithë çka dhe çdo gjë që kam bërë, e që më duket e gabuar, sepse unë meritoj faljen. Vendosi të bëj më të mirën për vetën time, sepse kështu do të ndihem në paqe me veten dhe gjithë të tjerët. Lirohem nga e kaluara që më mundon. Ajo është një e kaluar dhe dua të mbylli paqe me të. Po të fali vetja ime. Nga sot vendosi të jem e mirë, se pari me ty, zgjedhi të jem këto në tani, në momentin më të rëndësishëm në tani. Po i fali të gjithë dhe po lirohem. Jam e vlefshme dhe jam e mirë. Jam unike dhe jam e dashur. Jam shëndosh e mirë. Jam krijesa më e përsosur. Unë jam mrekulli dhe e tillë do t'jem gjithmonë. Jam e fort dhe jam këtu. Jam në paqe shpirtërore. Po lirohem, po vi në fuqinë time. E pranoj që mirësit dhe mrekullit të më ndodhin mua. I pranoj mirësit që t'i ndodhin dhe të tjerve, sepse të gjithë jemi një. Të gjithë meritojmë më të mirën. Lirohem nga urrejtja, lirohem nga inati dhe gjelozia. Jam në paqe. Nëse unë dua jetën e mbushur në mirësi, ashtu dhe të tjerët e duan këtë gjë, dhe i pranoj mirësit e të tjerëve. Pranoj të jetoj me shëndet e plot. Pranoj shëndetin që t'ju ndodhë dhe të tjerëve. Pranoj bollëkun të më vi. Pranoj bollëkun që t'ju vi dhe të tjerëve. Sepse unë jam në paqe me veten dhe gjithçka që më rrethon. Unë pranoj ndriçimin. Unë meritoj paqe. Unë jam mirë. Unë ndjehem për mrekulli. Jam e vetëdijshme për ndryshimin, për të mirën time. Jam e vetëdijshme se fjalët kanë fuqi. Prandaj zgjedhi çfarë të flas dhe çfarë dëgjoj. Unë jam dritë. Unë jam paqe. Unë jam jetë. Unë jam e fuqishme. Unë jam e shëndetshme. Unë jam e pasur. Unë po jetoj jetën e mbushur me mrekulli. Jeta ime po bëhet shumë e mirë. Çdo gjë që po ndodh për të mirën time. Unë jam e rëndësishme. Jam këtu për të krijuar. Jam këtu dhe jam shumë e rëndësishme. Unë jam këtu për të jap dashuri, sepse vetëm dashuria është paqja e shpirtit. Prandaj zgjedhi ta dua veten. Dhe mirësi do japi për të gjithë të tjerët. Zgjedhi të jetoj në paqe me veten dhe gjithçka që më rrethon. Paqja shpirtërore është shëruesi më i mirë për njeriu. Dhe unë po zgjedhi të jetoj në këtë paqe që po e ndjej tani. Vetja ime, të dua dhe të kërkoj falje
dhe të falenderoj